ju përshëndes dhe ju uroj mirëseardhje në edicionin informativ këtu në Saranda Televizion. Në prefektura Sarandë ka ngritur Komisionin për Planifikimin dhe Përballimin e Emergjencave Civile, si edhe është hartuar plani masave për zbatimin e këtij urdhri. Për përballimin e problemeve që do të ketë gjatë këtij sezoni, që nga të dhënat sinoptike parashikohet të jetë i ashpër, duhet të merren masa për ngritjen e shtabeve për sezonin dimëror në çdo komunë e bashki, si dhe të ketë një pikë kontakti të përhershme për komunitetin në çdo moment me raste emergjencash civile në prefekturën Sarandë. Të merren masa për ngritjen dhe funksionimin e sinjalistikës mbase dhe të përkohshme për segmentet rrugore që kanë rrezik dhe bëhen të pakalueshme gjatë sezonit të dimrit. Për të gjitha rastet e rrëshqitjeve të dherave, të komunikohet me specialistët e emergjencave civile në prefekturën Sarandë dhe të jepen të dhëna të sakta për dëmet e shkaktuara dhe deri ku është mundësia e eliminimit të pasojave nga ana e organeve të qeverisjes vendore, me qëllim e vindetimin dhe marrjen e masave të mëtejshme për kthimin e situatës në normalitet. Nga ana e bordit të kullimit, Dega Sarandë të miratohet në mënyrë rigoroze gjendja e digave, shtretërve të lumenjve, stacioneve të pompimit, të hidrovureve me qëllim të parandalohen përmbytjet në zonat e banuara. Të merren masa nga ana e drejtorisë të rrugëve rurale dhe specialisti rrugëve nacionale për evidentimin e segmenteve rrugore problematike dhe të monitorohen masat e marra nga kompanitë që kanë në administrim rrugët problematike që bllokojnë gjatë rreshjeve dimërore. Autori Spiro Thomari ka promovuar romanin e tij më të ri kur përplasen jetët me nxënësit e shkollës së mesme Ksamil. Që kodra i kjo është edhe një janë e
qytetarje fillon nga fundi një spacion në lidhje me ngjarjen të vërtetën që do të ndodhë. Kjo ishte dhe kombinimi i mendimeve, kuptimeve të personazheve me ngjarjen e vërtetë. Dhe kjo në të vërtetë më ka pëlqyer dhe më ka lënë gjatë gjithë kohës në një spacion, si dhe ndjenjat që kishin, dhimbja që kishin përjetonin personazhet në momentin që përlexoja veprën, kalonte në gjendjen time shpirtërore. Dhe kjo besoj që është arritje, një arritje që autori duhet ta bëjë. Një figurizë komplet i madh, që nga pjesa e parë që fillon një fjalë deri tek fjalët e fundit në të cilat i përfundonte. Ai jo vetëm që na solli një histori të së kaluar, së cilën neve nuk e njihni më aq mirë sa dhe juve, na njohti shumë. Jo vetëm në virtyti si sa ajo shoqja ekzistonte aty, megjithatë unë kishte diçka të cilën më bëri që të tërhiqesha pak pas. Ishte se në një moment mua më duk sikur juve në një moment sikur e humbisni komplet frymëzimin. Domethënë që fillim të librit sikur binte frymëzimi. Dukej sikur e shkruani thjesht se duhet ta shkruani apo thjesht se ishte dikush ju shtyte që duhet ta përfundoj këtë libër. Domethënë ishte ajo ndjenja ajo e brotshme që këtë libër e nisa dhe duhet ta përfundoj patjetër. Kjo po ndonte ndjenja për mua. E ka ndier shumë atë pjesën e mëngjesit se çdo emocioni apo çdo pjesë se se nuk do të thotë që në momentin e fakt që një autor bën një libër dhe duhet të ndosë pati të personazhit të kyçit, sepse edhe në çonse ai vetëm për virtutet të çdo personazhi, ai mund vazhdoj të ndajë ta bëjë të vësi në një mënyrë që ai të vazhdoj të ditë edhe fundin, edhe fundin e librit. Dhe mua kjo nuk është e ndjeva shumë gjatë gjithë pjesës. Megjithatë kishte edhe gjëra tjera të cilat më pëlqyen pasi aty ishte një tragjike shumë e madhe që na bën që të ndiheshim edhe ne komplet ndryshe dhe ishte fatale ajo që juve kishte shkruar. Në çdo moment të librit ose në çdo do të jetë një lartësi. Libri është dallë të tetë. Njërë ngrit, me gjithë një. Ndo është anë fund, ka që bu marë që dalga të hirë dhe në zemësi dhe të kryoja të poslovën. Me gjithë atë dhe të kuptojnë se gjëndja dhe mbretësia e jugut, në deshë i mbi kanë të tjera të akonë, të tjera në shkollat e qarku të Lezhës janë shkolluar nxënës nga Tirana, Saranda, Skrapari, Berati e të tjerë. Këto nxënës kanë dalë me deftesa të falsifikuara sipas drejtuesve të arkivit Lezhë. Në shkollat e qarkut Lezhë janë shkolluar nxënës nga Tirana, Saranda, Durrësi, Berati, Skrapari, Lushnja e të tjerë. Skandali është prezantuar nga drejtuesit e arkivit në Lezhë, të cilët kanë konstatuar shkelje gjatë kontroleve të ushtruara. Çudia më e madhe është në një shkollë të Mirditës, ku 10 nxënës nga Vermoshi deri në Konispol janë paisur me deftesa. Drejtori i arkivës në Lezhë, Pashka Liaj, thot se drejtuesit e këtyre shkollave ndër vite duhet të mbajnë përgjegjësi ligjore për këtë shkelje. Kemi një gjimnaz të rëndësishëm në Lezhë, të qarkut Lezhë, le të themi i cili në 190 emra të një amze, 120 prej tyre dalin me mbi vendosje me falsifikime. Në dalin se në shkollat e Lezhës dhe Mirditës kanë baruar me qindra nxënës nga Tirana, Durrësi, Lushnja, Skrapari, Puka Tropoja, Lezhë, Shkodra e të tjerë. Se si kanë mundur ta kenë pasur të nevojshme tirancit që të shkollohen në shkollat e Mirditës e të Lezhës, kjo është çështje tjetër, tha Aliaj. Drejtuesit e arkivës në Lezhë janë në pritje të dokumentacionit origjinal nga shkollat të qarkut për shkeljet e vërejtura, në të kundër do t'i drejtohen prokurorisë për hetimin e skandalit. Janë dorëzuar në qendrën kulturore të Xhamisë Saran diplomat e nxënësve të gjuhës angleze. Le të ndjekim kronikën e përgatitur. Në qendrën kulturore të Xhamisë Saran do dorëzuan diplomat e nxënësve të gjuhës angleze. Ky institucion dorëzoi tek fëmijët sarandjo diplomat që njihen nga Universiteti i Michiganit dhe institucione të tjera ndërkombëtare pas 5 vitesh studimi. Fjalën e rastit e mbajti profesori Lir Haxhia, Ilda Haxhiaj, Brigel Tervishi dhe Afroditi Ilo. Thank you.
ishtë tëftuar bindër e nëzënës. Mirë se erdhët në ambjendit e qendrës kulturore Gjami Sarand. Jemi mbledhur në këtë ceremoni modeste për të dhënë në dorë nëzënësve dhe fëmijëve tanë frutin e punës të tyre, frutin e lodhjes dhe përkushtimit të tyre në mësimin e gjuhës angleze. Qendra jonë kulturore nisi si projekti Miftinis Sarand me mbështetjen bujare dhe të pakursyer nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Zoti Isuf Kola, të cilin e falenderojmë përzemërsisht. Nisur nga specifika kryesore e qytetit tonë, si atrakcion rëndësishëm turistik, i cili vizitohet çdo vit nga qindra e mira të huaj, ne mendojmë se pamundësia e komunikimit është një pengesë serioze në perspektivën e këtij qyteti bregdetar. Të tese, janë të kontroluara gjithashtu në të gjitha seksionet ose rubrikat e gjuhës së huaj. Në të folur, në shkrim, në gramatik dhe në dëgjim. Testet ylte, pra for Young Learners Test of English, ose ylte, si që themi ne, janë përgatitur dhe janë synuar me të, është qëllimi tyre është që fëmijët të motivohen, fëmijët të maten me moshatarët e tyre kudo në botë, pasi ky test është ndërkombëtar, nuk zhvillohet vetëm në Sarand, as vetëm në Shqipëri, por sigurisht në të gjithë është test ndërkombëtar. Ti që na ftuan sot në këtë ceremoni, padyshim që ky është një hap i rëndësishëm për gjithë ju fëmijë, fal punës tuaj të falodhur dhe harmonisë që është krijuar dhe është lidhur me profesionalizmin e këtyre mësuesve. Jam shumë emocionuar, sinqerisht, unë jam diplomuar jashtë shtetit dhe kam pasur rastin të kem shumë provime me profesorët, sepse gjithë provime ne kemi pas me gojë, por sot sinqerisht, domethënë jam më emocionuar nga çka më qen atje kur jepë provime. Ka e zgjatur shumë, dua të rast këtu fëmijët, talentet, që të tërheqin certifikata e tyre. Atëherë, me certifikatën Gold kemi Francesca Zyla. Jurgen Tabaku. Cindy Duro. Kemi këtu Sara Lala. Sara. Komplimenti. Faleminderit. Gesamela Rapolari. Nuk e din që ose të prezente. Gesamela. Irgi Rapolari. Enrik Çipa. Sara Godraj. Dhe Erisa Dajlanaj. Faleminderit. Për shëndetje dhe t'ju uroj të gjithë suksese, jo vetëm në anglisht, po edhe në të gjitha drejtimet e tjera. Atëherë, Tereza Ajdar Spata. Suksesa. Ergina Seydi. Joana Çipa. Stafi e këndës kulturore të Gjami Sarand,
në veç aty mësuese e Eldën, e cila u tregua pa lodhur për mësimin e gjuhës angleze të brezave më të rinj në qytetin e Sarandës, se vajza ime ka hyrë kur ka qenë 11 vjeç dhe sot është 15 vjeç, e cila ka në duart e saj një diplomë. Mua si prind më bëhet shumë qefi. Uroj që shumë fëmijë të Sarandës dhe jo vetëm të qytetit, por edhe të qendrave, të fshatrave rreth, të arrijnë të marrin diplomë në këtë moshë të gjuhës angleze, e cila siç e tha dhe mësuesja sot në qytetin bregëtar të Sarandës, është gjuha e parë dhe e domosdoshme për komunikimin. Është gjuha e parë, pra. Dhe unë uroj dhe vajzës time shumë suksese. Ju falenderoj jashtë mase, sepse prindi është shumë mbështetje. Komisioni i disiplinës pranë UEFA-s ka penalizuar Shqipërinë për ndërprerjen e ndeshjes me Serbinë, duke i dhënë kësaj të fundit 3 pikët e mundshme. Në vendimin e shpallur mëngjesin e kësaj të premteje, UEFA nga ana tjetër i ka hequr 3 pikëshin Serbisë dhe ka dënuar këtë kombëtare me një ndeshje pa tifozë. Mbetej në vendimin e saj, organizmi ndërkombëtar i futbollit ka vendosur gjobin e dy federatave të futbollit me nga 100.000 euro gjob. Ndërkohë Federata Shqiptare e Futbollit ka njoftuar pas këtij vendimi se do t'i drejtohet Komisionit të Apelit për vendimin e UEFA-s. Komisioni i disiplinës së UEFA-s kishte në dorë dosjen e parë shqiptare dhe asaj serbe që prej datës 21 tetor, ndërkohë që gjatë kësaj periudhe antarët grumbulluan informacionin e tyre dhe gjithashtu realizionet e zyrtarëve të ndeshjes. Pale serbe akuzohet në këtë çështje për disa pikë, duke filluar nga dështimi i masave organizative të hyrjes së tifozave në fushë, goditja e lojtarëve të skuadrës së Shqipërisë dhe koret raciste, ndërsa pala shqiptare akuzohej për refuzim të futjes në lojë pas ndërprerjes së ndeshjes dhe hyrjen e drontit me bandarolën me simbolin shqiptar. Pala jone përfaqësuar nga një studio zviceriane u paraqit në Komisionin Disiplinor të UEFA-s me kërkesën e 3 pikëve në tavolinë dhe duke akuzuar palën serbe për racizëm. Zonja dhe zotrinj, këtu kemi përfunduar edicionin tonë të lajmeve, bashkë miru takofshim në edicionin e ardhshëm.